Mirëmëngjesi dhe përshëndetje për gjithë ju që sapo jeni zgjuar. Ju kujtoj që jeni duke u shoqëruar me programin e mëngjesit për ditën e mbarë, i cili transmetohet drejt për së drejti edhe në Radio 21. Siç ju njoftova edhe më herët, tani në studio kam doktor Ali Ahmed Xhekajn, pulmolog. Do të flasim për kujdesin ndaj mushkërive. Doktor, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Doktor, të flasim fillimisht se si duhet kujdesemi që të kemi mushkëri të shëndosha në këtë ambient që kemi ne. Faleminderit për pyetjen. Dihet që një prej elementeve të rëndësishme për funksionimin normal të mushkërive, gjithsesi për organizmin përgjithësi, por me veçanti për mushkërit, do të thonë është një ambient i pastër në të cilin nuk do të ketë reagjensa të cilat do të shkaktonin probleme të ndryshme në traktin respirator. Në fakt, jemi në shekullin e nistëni, po jemi në shekull i dinamikës së zhvillimit, një shekull i cili vërtet përkundër asaj që ka një zhvillim të madh, prapse prap ai zhvillim ka ndikuar dhe ndikon negativisht në shëndetin e njerëzit dhe më së shumti në aparatin respirator, gjithsesi në sistemin respirator të organizmit të njerëzit. Kjo për arsye sepse vetë zhvillimi industrial e ka bërë atë që të lirohen shumë gjatë procesave teknologjike të prodhimit të elementeve të ndryshme të lirohen produktet të ndryshme toksike të cilat në një farë mënyrë e dëmtojnë aparatin ton respirator dhe i cili dëmtim pastaj vazhdon dhe shkon deri në atë masë saqë mund të shkurtoj jetën e njerëzit. Doktor, hidratimi i mirë i trupit ofron mjaft dobi shëndetësore dhe në rastin e mushkërive uji është mjaft i rëndësishëm për mirëmbajtjen e tyre. Në përgjithësi, do thonë, uji është një element më vital pra për organizmin dhe normalisht që organizmi në bazë të vetë funksionimit të vetë, autofunksionimit, ai më sasit e nevojshme për atë që i duhet, normalisht që gjatë sforcimit fizik nevoja për ujë është më e madhe dhe sa gjatë pushimit më vogël, por sidoqoftë atë është një balanc i cili rregullohet në mënyrë autonome dhe të cilën ne nuk mund të ndikojmë as shumë. Përkundër asaj, pra, edhe pse e sekret ujë, prapë se prapë, më thonë, marja e oksigenit të pastër, aerosja, është element ma dominuos se sa vetë marja e ujët. Nëse me ndoni për ujën si element me rëndësi në këtë qashtje, atëre nësë më thuët që të pirja e dohonit, një prej elementeve ose një prej metodave që të largohet nikotina nga organizmi është marrja esesive më të madhe e ujit. Ajo preferohet pastaj në tri faza, në mëngjes dy gota ujë, në mesditë prapë dhe në mbrëmje, në mënyrë që produktet toksike nga nikotina të eliminohen me anë të. Kur jemi te oksigjeni, doktor, minimum sa herë në javë duhet të ecim apo të kalojmë nëpër zonat që ka oksigjen më shumë e që tek ne besoj që ka mjaft duke përjashtuar qytetet që janë stërngarkuara me makina. Pyetje me vend, por si të qoftë, këtë kjo varet nga i fakt nëse në cilin vend jeton personi i caktuar, gjithsesi në cilin vend është popullata më e fokusuar. Në për shembull, nëse është në qytete të mëdha industriale, atëherë nevoja e njerëzve për shëtitjen e natyrës dhe marrjen e oksigjenit të pastër është më e madhe, tu e di se qytetet janë më të ndotura për shkak të numrit të madh të automjeteve të cilat në një farë mënyrë e dëmtojnë, më thonë, nivelin e oksigjenit në natyrë. Ndërsa në vishet rurale, pra, në ato vende ku edhe teknologjia motoristike, më thonë, është në nivel më të ullët, aty nivellet për jënë më të vogla, por gjithsesi janë të shëndeshme dhe sa më edhe qëndrimi sa më i madh në natyrë, është më e shëndetshme për trupin e njerëzit përgjithësi. Po tek frymëmarrja, doktor, nëse marrim frymë me gojë, si dikush ka problem qoftë devijim i hunës apo diçka tjetër, a ndikon tek mushkërit? Ai dëmton ato në fakt. Shiçoni në mënyrë natyrore, por në fiziologjike, frymëmarrja në mënyrë normale, po merr mande fillon me procesin nga hunda dhe goja, mirë po nëse merret normalisht nga hunda, atëherë atëherë është shumë metodë më e mirë, jo metodë më e mirë, po është një më e mirë, sepse duke kaluar nga hunda në përtirje sisteme, dhe dhe shkëmbri në mëshni, bëhet pastrimi i ajrit, gjithsesi edhe filtrimi dhe ndalimi i grimcave të ndryshme të cilat janë prezente në ajr, më thonë. Ndërsa nëse mëhet me gojë, atëherë mënyra, gjithsesi shpejtësia të përtimit të ajrit në mushkëri, është shumë më e madhe, dhe mundësia e filtrimit
të ajtë është shumë ma vogël. Doktor, përveç duan pyrzve që mushkrit shkatrohen nga duhani, e dim gjithë, dhe përveç oksigenit që është një gjë mirë për kujdes ndaj mushkrive, çka duhet bërë tjetër që kemi mushkrit të shëndosha? Ushqimi, andikon? Tani këtë do të lidhëm të pikës e pajtë, më thonë, një ambient të pastë, një ambient të pa grimcat e dëshme toksike, një ambient ku oksigenimi është i mirë, një ambient në të cilin tymosja apo pija duhonit është një nivel, atër gjithësit do të ndikojnë në shëndetin tonë shumë të mirë. Përndryshe, prania e grimcat të ndryshme toksike dhe prania e tymit të duhonit nikotines në ambientet rrethuese dhe jetuese dhe vepruese është një dëmshu i madh i cili konsiston me dëmtimin e aparatit ciliar, pra është një aparat mbrojtës në organizëm i cili vepron në mënyrë refleksive, pra duke dëpërtuar grimcat të ndryshme ose toksinat të ndryshme më të oksigenit në organizëm, do të thonë në epitelin e mushnive, është një aparat ciliar i cili në mënyrë automatike lufton ato që të eliminohen dhe të mos dëpërtojnë në strukturat të bërë të mushnive. Por, ndikimi i duhonit këtu është shumë i rrezikshëm, sepse kë nikotina ka një efekt shumë të madhë në dëmtimin e mu këti aparati, më thonë këti aparati mukociliar, i cili pastaj të të ketë reperkusione në jetën e madhërshme, dhe pastaj mundësia e infekcioneve të ndryshë përshka të dëmtimit të aparati ciliar është shumë e madhë. Cilat janë sëmundjet më të shpeshta që vinë si pasoj e... Si pasoj e... Dëmtimit mushkrive, ndoshta. Si pasoj e mos oksigenimit të mirë dhe zakonisht si pasoj e pranisë se tymit të cigareve në ambientin rrethues, sëmundjet më të shpeshta janë ato të tetat respirator, pra që shkon me bronkitin akut dhe bronkitin kronik. Gjithashtu më shkon edhe me problemet të sinusitit, të rinitit, të emfizimës pulmonare edhe të tjera. Por, nuk është vetëm në ndikimi i nikotinës në organizëm, nuk bën veprim vetëm në pulmonë, bën veprim edhe në organet të tjera. Zakonisht, nëse këtë ndalim, atëherë do të përmendëm të cekim se ndikimi i tymit të duhanit në lotë shtatë zona është shumë i rrezikshëm, sepse mund të jetë prandaj me pasojat të tjera, dhe që janë verifikue në basë të eksperimenteve të ndryshme dhe punimet që janë bërë, shifet që gratë shtatë zona dhe fëmijet janë shumë të rizikum nga prania e oksigenit e papastë, gjithësish prania të i bëduhonit në oksigenatë. Po, në përgjithësi, sëmundjet e mushkrive, cilat grupë mosha i godasin më leti, prekin më leti? Këtu duhet të fokusohemi në atë që një ambient është i ndotur me tym të duhonë, për marëm si tymi duhonë një prej të ndotur, sepse ka dhe ndotur të tjerë. Dhe normalisht që me spari, ma të rizikuet janë foshnjët, fëmijët dhe pastaj të moshurit. Normalisht që këtu hynë edhe njës të cëtë janë të smurë prej smundjeve të ndryshme dhe që të njën në kontakt me nikotinën dhe me produktit e tja toksike që janë në rrethin që jeton, atër shkatojnë problemet të ndryshme të fëtu pra bronkitet, bronkitet kronike, emfizemat, tumorit, tuberkulozi, edhe smundet e tjera. Gjithësisht edhe smundet e tjera... Këto janë edhe simptomat e parat, apo? Kolitja këto? Po, këto e manifestime klinike, të cilat për shumë në alarmojnë se diçka është të ndonë në organizem dhe pastaj në bëzë të vërejmë dhe analizojmë dhe e detektojmë që prania mikroorganizme, gjithësisht oksigeni pa pasë prania të imbeduhonje dhe tjerve agjendve, atëherë ajo po e vërtetën atë që këta jënë të rizikum, një për elementëve pra është edhe... Doktor, kafja ndikon, kur jemi të kafja që në e preferit? Përndetë, kafja nuk ka në një ndikim negativ, nëse nuk të prodhët, nuk ka ndikim negativ në organizëm. Aktivitetet fizike luajnë rol të rëndësishëm të kujdesin dhe i mushkrive? Sidomos ato në natyrë, ndoshta? Gjithësësi, aktivitetet fizike e bëjnë të vetën, sepse sforcohen muskulatura, e cilja ka për qëllim veprimet respiratore pra në organizëm, dhe normalisht të njës të cilët janë të ekspozumë një punë e cilja është ma të për pasive, pra, ata gjithësësi duhet që në pas orarët të punës të mire me aktivitetet të ndryshme fizike, gjithësisht të dalë në natyrë, ma të ato janë edhe më njëra tjera, ecja, vrapimet, gjimnastika, po të shka tjetë, po më vartë e për mërës se njëriu, sepse të ashtë një, mund të themi një njëriu në mosh,
të bëj gjimnastike, po të bëj veprime të ndryshme, por për të rritë ose për njerëz të fatos të ndryshme të zhvillimit. Doktor, sa kemi kushte për trajtimin e pacientëve me smundje të ndryshme të moshkrive tek ne? Sa i përket trajtimit të pacientëve me smundje të moshkrive, jemi në nivel ballkanik, mendoj kështu, sepse ne kemi janë disa nivele të trajtimit të smundjes moshkrive, është niveli më thon primar, niveli sekondar, terciar. Pa niveli primar është ajo që bëhet ne për çekim efekt pra për ne niveli primar ose sekondar në për spitalet të ndryshme dhe në niveli terciar është në klinikën në ÇKU-n e Prishtinës, klinika e smundjeve të moshkrive, e cila merret me trajtimin e smundjeve dhe problemeve të ndryshme respiratore. Aty diagnostikohen, mjekohen edhe këshillohen se si të vazhdojnë matutje. Por preventiva, nëse ka mundësi këtu, do të thonë duhet preventive, duhet preventiva merret në sistemin primar, pra në mbrojtjen primare shëndetësore, aty duhet të bëhet edhe edukimi i pacientëve se si duhet të sillen nëse ndonjëri prej tyre ka ndonjë smundje akut apo kronike, do të thonë pulmonologjike, gastrike, pulmonologjike. Dhe duhet të tregohet se si duhet të sillen, se të edukohen, se të mos pindohen, që të jetojnë në ambient të pastër, që të merren me aktivitete të ndryshme fizike, pastaj që të tregohet edhe ajo se cilat janë dëmet të cilat i sjell po na pikërisht të duhanit, do të thonë, ose ari ndotur. Mirë, doktor, do të hapim edhe linjat telefonike 038-244-408 dhe 244-409 të inkuadrojmë telefonues, mbase keni ndonjë pyetje. Më duket se ka arritur i pari, kështu më bëjnë me dije nga regjia. Mirë mëngjesi, mirë servet. Alo? Ok, t'ju kujtoj që pyetje për mjeku në studio për doktor Ali Ahmed Gjekaj, pulmolog që po flasim për kujdesin ndaj moshkrive, mund të bëni edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook, programi mëngjesit për ditën mbarë të VN21. Nëse kemi telefonuesin, inkuadrojmë, nëse jo, vazhdojmë regjia. Mirë, doktor, kur jemi tek ambientet e mbyllura, tek shtëpit, sidomos tek dhomat e gjumit, ka shumë raste ku ka të pranishme lulet shumëta, sa ndikon kjo? Është e dëmshme? E pyetje shumë e vend, sepse është vërtet që nga një herë në ambiente të pas dëshirë që të kemi një pamje shumë bukur dhe të jetoj me lule, sepse lule është shkaktojnë knajsi, atëherë duhet të ditë njëherë se sa më shumë që ka lule dhe pemë të ndryshme, në ambiente të mbyllura, harxhimi i oksigjenit është shumë i madh. Kështu që në këtë mënyrë, atëherë do të vuajmë ne, të cilët jemi në atë ambient, për këtë arsye, nuk preferohet mbajtja e shumë luleve dhe bimet të tjera në ambjetet, zakonisht kur flejmë, apo kur rrim, apo kur punojmë, në mënyrë që mos të bëjmë harxhimin e oksigjenit, sepse edhe ato e harxhojnë oksigjenin. Mirë, e kemi një telefonues. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Kush na telefonon? Ju telefonon Agimi. Dhesha një pyetje për mjekun, për shëndetje. Faleminderit. Ju lutem, pas lënjës së pirës së duhanit, dhe ka lënë që 5 vite, sa ndikon më të tje nëzirja e ekstatit të duhanit për i moshkrive dhe a ka ndikim negativ edhe më të tje pas lënjës së duhanit? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Është një pyetje e rëndomte, e cila është një pyetje e përditshme, të cilën njerëz të pacientë të caktuar mos dhe të interesuar pyesin se sa zgjat pastrimi i organizmit pas tërpërjes së duhanit. Ju them se ju jam kështu me kompetencë të plotë se nuk mund të zgjas ashtu me vite apo me muajt e tanë, sepse e varet prej organizmit. Nëse organizmi është në gjendje të mirë dhe me një aparat ciliar të mirë, atëherë eliminimi i produkteve toksike që janë akumuluar gjatë pirjes së duhanit nuk shkon as gjatë, zakonisht mund shkon deri në një muaj, deri në dy më shumë të mirë, po nëse aparati ciliar është i dëmtuar, atëherë paraqiten shumë pengesa derisa të regjenerohet letërsi dhe regjenerimi i aparatit ciliar në disa raste është më i ngadalt për arsye të vetë konstruksionit të organizmit dhe ndikimit gjenetik, më thonë edhe një element, më thonë gjenetik, në basë asoj se që faraj ka prerogativa. Kështë që ju thëmë që mësë e keni bo 5 vite, dhe bravo, më thonë ju lumë që e keni lonë dhe mos me ndoni pa të mu, por me ndoni që të jetoj normalisht, të jetoj në hapsia të pasa, sa më shumë të meni me aktivitete fizike, jo sforcuse, por shumë normale,
dhe të mos e mendoni atë që ende nuk është pastruar organizmi. Organizmi juaj është i pastruar nga nikotina dhe nga përbërës tjerë toksik që kanë ndikuar në dëmtimin e aparatit ciliar, por ndoshta vetë aparati i duhet një kohë pak më gjatë në mënyrë që të jetë më funksional dhe të mos veproj që më ju shkatuaj juve shqetësime. Mirë. Vazhdojmë këtu që inkuadrojmë dikë tjetër nëse kemi, do të marrim telefonues në vazhdim. Alo, përshëndetje. Alo? Nëse, regjia, nëse nuk fletë ndërpres një, inkuadrojmë tjetërin. Alo? Po? Mirë mëngjesit. Mirë mëngjesit. Kush na telefonon? Drita nga Norvegjia, nga Oslo. Zënë Drita, mirë se ardhët, nëse keni ndo një pyetje për mjekun urdhëroni. Po, kam një pyetje, desha me pyetje mjekun, mas pari ju përshëndes. Ndit. Desha me pyetje mjekun, kam një motër mësafir nga ka orë prej Kosovë. Edhe mas një 4-5 dite, është smu prej mushkrive. Edhe këto mjekti kam thonë se ka marrë një farë bakterje që quhet stafilokok. Edhe ka marrë dobëm pleumeni. Ta këtu pësojnë se ajo e ka marrë këtu atë bakterje. Kështu që desha me ditë, a është e mundshme, apo ka qenë kjo maherët prej mushkmive, këta pësojnë se këtu. Falëndit. E desha me pyqë mje, kom përshita se qëka ja merë mendja një përgjigje për të. Po, ndërpës... Ende është këtu. Tani du të merë një përgjigje nga mjekut, falëndit shumë që telefonuat. Më sa ujta me kuptu, dhe më thonë është një problem me një pacient e cilë paska një infekcion me stafilokokë, më thonë me kompetenës të pëtosë, stafilokokë ka dhe Kosovë, po ka dhe Nervezi, ka dhe në Amerikës, më thonë në këtë ruzën të kësorë ka stafilokokë, që që ndoshta vetëm që duhet një gjendje para prake me para prit dhe të infekcioni me stafilokokë. Dhe kërështë në thonë që infekcionet virale, pra gripi, ftofit e ndryshme gjana tjera, e përgatisi një teren për një invazion bakterial, për shumë, si për që është stafilokoku, dhe nuk është ndo një problem, më thonë është problem që kryet me antibiotik të caktuar, bëhet antibiogrami dhe pas e caktohet bari cili eliminon stafilokokun, për që nuk keni ujë për shqetësime dhe pa karancia jo se ku e ka marrë. Më thonë, është e mëshme, ta ka marrë dhe në Norvegji, po dhe në Kosovë, po dhe me tja mund të marrë, po është hynë grupin të përhapura në të ruzullin toksor. E, tani do të inkuadrojmë telefonus të cire, ndërkohë që do të shojmë edhe në faqën tonë nëse ka rritur ndo një pyetje për mjekun. Falëndirë shumë që jeni pjesë e programit mëngjesit. Doktor, falëndirit për përgjigjet. Inkuadrojmë tjetërin. Alo, përshëndetje. Alo? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë së ardhët. Përshëndetë, rësmi lakë nga i mirë mjekin. Mirë së ardhët. Ja, desha vishë ta falëndoj mjekin, glumë nga si kemë si mjekë, su kërë kështë shumë. Përshëndesim. Doktor, maherët e përmendet ujnë për detoksim në mëngjes, me zdit, ndoshta dhe në bromje. A do t'ishtë edhe më mirë, po t'ishtë me limon ujë? Apo vetëm ujë? Shëtë qëni, tani e të në është me nësi, pra në thëmë ljangu. Më thëmë, sa më shumë me në ljangje, sepse pastaj ato absorbonë dhe pastaj se cili për elementeve që janë prezente ljënë rojën e vetë. Nuk ka të dhana dhe me tani që nëse ishtohet langë limonit që do të jetë ma me ndikim ma të fuqishëm në eliminimin e përdojtë e toksike. Doktor, thuet për duhan pirsit, e kishim një duhan pirsit në që kishte lënë duhanin që disa vite. Nëse ndërpret konsumimin e duhanit dhe më pas disa muesh apo vitesh e fillon prapë ndërpret, është edhe ma dëmshme për mushkrit apo është thjesht? Shë qani, këtu ka mjaft aso raste, në raste recidive, pra njështë të cëtë nuk kanë qenë ashtë të kongulsë në ata që do të alonjë duhonin, dhe për një asyja po e tjetër e ka ndezë prapë, që që nuk ka të ndëni dalim, se apo do të këtë të shpasuja ma normalisht, sepse nësë një duhon bërës e ka pi 5-6 vite apo dhe vite të cigarën dhe e ka ndërprejnë, dhe pastaj, bas 2 vite, 3 vite, papë rifillonë, më thonë, jo që tani kjëri fillim është ma i domshën për asyjë se ka fillu me pi në këtë kohë, po për asyjë se domet kanë qenë të përpashme dhe ende aparate për ciliar nështë nuk është këthyjë në gjenin e parë fiziologike, që që mundësia e
pasojave është më e madhe. Mirë, inkuadrojmë tjetrin telefonues nëse kemi. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Mirë se ardhat. Nëse keni ndonjë pyetje për mjekun, urdhëroni. Mi përshëndetje së pari, jam pashkatnisë nga fshatin e Pulë. Faleminderit shumë. Përshëndet mosafirin në studio. Përshëndet edhe ju për misionin. Faleminderit. I fillum. Lumna që kemi doktorin. Lum dugazinin që ka doktorin, e ju përshëndet, ju faleminderit shumë. A vetëm me na përshëndet këtë thirrje? Sigurisht po, se kom mjek familjes, se kom gjenerat, asht i pata aventurshëm, ju përshëndet. Faleminderit shumë. Përshëndesim, ndërkohë vazhdojmë inkuadrojmë telefonues të tjerë, numrat i keni në ekran, ndërsa për dëgjuesit e radios po i tregoj 038-244-408 dhe 244-409, po flasim për kujdesin ndaj mushkërive, në studio me mua dhe me ju, doktor Ali Amexhekaj, pulmolog. Nëse ka rritur telefonuesi, inkuadrojmë, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të lutem shpejt e shpejt, nëse keni ndonjë pyetje për shkak se kemi edhe të tjerë. Kam pyetje. Qysh me shëru lukëtën se në lukëm ka dëmtu se më shnije, kom pi 40 vjetë që 10 vjetë e kom lonë, edhe a bëndë dëmë më shumë të femë në të të moshkë, që me zhështë të shumë në të pinë më shumë. Ishte një pyetje kështu, ishte një pyetje me dy pyetje, po, si më tonë po, me ishte problem, normalisht që e pimet cigare apo ndikon edhe në luks, më thonë mekanizmi e primit është i ati e se nikotina me depërtim pra në organizëm, në gjak, pastaj edhe me depozitimet që bënë në luks, shkakton rritjen e aciditetit, dhe kjo aciditet pastaj shkakton ulqeren, apo isatin që dhe populli, ulqeren, më thonë pija dohonit, po shkakton ulqeren, apo isatin në luks, dhe në marisht që duhet samar për të ndërpritjet. Ndërsa në pyqin e dytë ishte ajo se ama shumë janë të ataku me femët apo moshkuj, tani për tani dikun janë 50-50 është pjesëmarja e dohën 52 gjinive, pra kemi një baras për shtu, nuk kemë të diskriminum. Barabart, nuk kemë diskriminum. Dhe normalisht që damet janë 82 gjinit, janë të njeta, vetëm ne duhet të bëmë dalimi të në periodën e shtazanis, të sishtë të gjesacion, po, aty damet femë janë të dy anshme, po, banë edhe të femë, banë edhe të fetusi. Mirë, vazhdojmë tutje, inkuadrojmë tjetërin për shëndetje. Alo? Po, vazhdo i rej. Mirë mëngjesi, mirë se ardhët, ju lutën ja ullin zërin në radios ose televizorit. Nale, në gjithëm. Nale. Alo? Mirë, vazhdojmë tutje, doktor me fashe. Alo. Po të lutëm po presë që sa, kemi kohën e kufizuar. Alo, apo të dëgjohëm? Po, shumë mirë, kush telefonon? Ali Berisha nga Klina, përshëndes doktorë, veç një përshëndetje, kemi doktorë për Durazinë, shumë doktorë të mirë. Falëndesh shumë. Falëndesh. Doktor Kaltrina Sopi thotë, përshëndetje, kam një pyetje për doktorin, jam paciente që një vit me bakterje tërkohen po mëndrohen, Staphylococcus aureus dhe Streptococcus pneumonia. Nëse bën me ditë, pse po ndodhë kjo? Ju përshëndes, respekt. Atërë dhe zonja pozimur sopi, më thonë, këtu është në pyqe me sigurit që imunitetit të jo qenga pak, do shta i ataku unë, pra nuk qenga në nivel që më jo bo balë ndryshimeve të ndryshme që ndodhin edhe në ambjene ku jetoni ju, edhe në organizem. Shë që problemi ndryshimi i bakterjeve një moment një bakterje, pastaj tjetëri, është, më thonë, është problem që paracitet e të shumë pacient, po nuk është kjo e vetme, po është dukuni e përhershme që paracitet në populatë, dhe këtu bëhet fjallë për një deficit imunocitar, pra, më thonë, imuniteti i pacientit në këtë fazë, pra, nuk është në nivel, dhe gjithashtu edhe deficitit në aparatit që tash ma parë ciljarë të tronkut bronkial, i cili nuk mundet me u aftësuet që mi u bo balë të ataqeve të ndryshme bakterialit që bëhen. Dhe normalisht, për shumë, ka një infekcion me stafilokok, a i mjekohet, por në ndërkohë ka nges pak imuniteti, jo disa probleme tjera pra imunitetore, dhe vjen tjetër bakterin, kërë streptokoku, për shumë, dhe që duhet edhe të eliminohet. Besoj që me ko, mjeku juve, cili ju trajton, ka me qitë këtë problem. Por, mos është qëtësoni, sepse është dukuri pra e përheshme. Mirë, vazhdojmë tutje, inkuadrojmë telefonusin tjetër nëse ka rritur tashmë. Alo, përshëndetje.
Alo? Mirdita. Mirdita, mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Do ta kisha një pyetje për mjekun, jam. Lutem provoni prap, ndoshta është linje, janë linjet e ngarkuara dhe u ndërprek, kalojmë tek linja tjetër nëse është dikush duke na pritur. Mirë mëngjesi. Alo? Po? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Desha një pyetje me. Po, veç urdhoni. Alo? Po, po të ndëgjojmë shumë mirë, urdhno nëse ke pyetje. Arte lidhur e alkoholi me pi jot me te pru, arte dashën për mos kri. Alkoholi? Po. Pandit. Sigurisht se... Po, ne normalisht që alkoholi është i dëmshëm dhe nuk preferohet të përdoret në përgjithësi, në do të kesë përdore përdorimi ti, por të personat të cilë kanë probleme mushkërore, alkoholi nuk përdoret. Shkur të shqip, me siguri e din edhe shiku si që është i dëmshëm, po në njëherë dojmë ta dëgjojmë nga mjeku. Inkuadrojmë telefonusin tjetër nëse ka rritur. Mirë mëngjesi. Përshëndetje ju dhe doktorit. Mirë se ardhët, faleminderit. Jam Drita nga Prishtina, ndoshta e voni pyetje doktorit, vajza vjet më ka pasur TBC, është trajtuar 8 muaj ditë me terapi. Për momentin prej janarit, domethënë e ka ndërprer terapinë, ja ka ndërprer pulmolog. Dhe doshta me ditë sa, a ka me pas mama tutje problem, apo jo më jam pak e shqetsume. Për momentin është shumë mirë, mirë po. Edhe një herë lutem ma ngadal, nuk po të ndëgjon mirë doktori. Aha. Vajza qysh vjet më është diagnostikuar me TBC. Është 20 vjeçare. Do të thonë 8 muaj u trajtu me terapi. Një anak si vite ka ndërprer terapinë. Dhe doshta me pyet matutje, ka me pas problem apo çka preferon më tepër për të Faleminderit. Faleminderit për pyetjen dhe me kënaqësi më të madhe mund t'ju konstatoj sepse se vajza juve tani tutje është e shëndosh, sepse çka trajtuam me terapi pra 8 muajore dhe këto janë procedurat që janë të bashkënditura në planin botëror, pra do të thonë është një mjekim që bëhet, do të thonë këtë botën, planin mjekim 8 muajor, se do 6-8 apo më shumë muajor dhe po kam flasim me thonë që mos keni shqetësim sepse ajo është mjeku dhe s'ka pas problem kur më. Alo. Mirë, kemi edhe një tjetër telefonues, po ata dhe disa pyetje por të kalojmë, ta inkuadrojmë, mos ju lëmë me prit. Alo, përshëndetje. Alo? Alo. Mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Jam Kol Komuni nga Gjakova. Mirëseri dhe i nderuar. Ju përshëndes ju edhe të mjekun. Deshte një pyetje. E kam një problem. E kam zgjerimin e aurës. E prap, kam problem me frymëmarrje. E shka mund të ndimoni për një këtë së kam. E ma shumë kam problem në qungin e frymës se në marrje. Shka mund të sugjeroni? Faleminderit. Palë po vjen keshë, dhe më thonë kjo është një punë cila i tako ma te për, dhe më thonë, një lëmije tjetër, pra internisit, por prapë që mund t'jo thëmë tu, se zgjerimi i aortës është një problem shumë serios, duhet të avelim me serios dhe këtë qështje, duhet të pësidari me internisit e juve kardiologun, në mënyrë që ajo të eliminohet, për ndryshë, dihet pra edhe pranohet, edhe jo keni plësisht arsye që janë konin e probleme me frymëmarrje, për shkak të problemeve të zemrës, pra zakonisht, zemra ndikon në mushkëni dhe mushkëni në zemrën dhe normalisht duhet të probleme frymëmarrje për shkak të dëmtimit të aortës, pra të aortës së juaj, kështu që duhet të kërkoni ndihmën ekskluzive të kardiologut dhe mjekut juaj që ju trajton. Doktore, kemi një pyetje nga Zvicra, Ahmet Kastrati shkruan, thotë, përshëndetje, deshta ta pyes doktorin, ka që 2 javë kam një koll shumë, kollit na deri sot më zihet fryma disa sekonda, një fotografim më ka bërë mjeku, më ka qitë antibiotik. Po më tha se pneumonia është në fotografin diçka bardh rrëth mushkrive, po kolit nga shumë dohoni nuk e pi kur së më ka ngutë skoli për herë të parë frymën në vanzen a kalon masë pasi që është hera parë thot. Nësa mund të kuptova buat fja për një pneumonia pra varsisht ashtë se shfare është se ajo ndohet në shumë grupe në grupet e tjera, por pneumonia se pneumonia trajtohet shumë mirë, mjekohet shumë mirë. Unë për ju këpëtesh të sibet e juve, se zakonisht problemet më shnurë jonë me kollë, një prej karakteristikave është pra kolla, dhe ju persistën shumë ko, por besoj që nuk dëshkoj shumë gjatë, ndoshta edhe ditë dhe kolla juve do të kryet, do të mbaroj.
Teuta Gashi, mirë mëngjesi, thot, ju përshëndes, desha me pyet mjekun, e kam vajzën 4 vjeqe, është me alergji, po tash kam qenë thot në spital edhe ja kanë caktu që e ka asmen, a është shëruese, a jo, faleminderit. Po, asma bëniale, dhe më thonë, është problematik e madhe në këtë shekull, pra këtë në botë, po edhe të ne, përshka të zhvillimit të sashma para dinamik, dhe përshka të ndoqe se ambientit, është rase kemi rase ma të shpeshat e asmes, dhe kemi rase ma të shpeshat e asmes alergjike, pra përshka këtë ndryshimit në oksigenim. Fëmija që nga 4 vjeqar, dhe une besoj, kam shpres, dhe mendoj dhe ashtu është, që me kalimin e kohës dhe me mjekimin adekuat të ta merë nga pediatri dhe pulmologu, dhe të argologu, më thonë, kam i kalu ato probleme, shu që ajo le tjetë qetë, por vetëm le të respektoj ato që i ka thonë mjeko dhe që i sartë më në tarme. Mirë, deri sa vazhdojni të shkruani në fashën tonë në Facebook, inkuadrojmë telefonusin tjetër, mirë më nxjesi, mirë sërdhët. Alo, përshëndetje. Alo? Alo. Mirë më nxjesi. Kalojmë të linja tjetër, më duket se nuk për në dëgjojnë, ka harru që ka telefonu. Alo? Regjia, tjetëri. Ndërko, doktor, së mundjet e moshkrive, a mund t'jenë trashëguesi, gjenetike? Mirë më nxjes. Mirë më nxjesi. Mirë më nxjes, që ta për doktore, një grua 40 vjeqare, para disa diteve, është zbulu që ka ujë në moshkri. Në njerën moshkri, ka thonë që është formu gëlqire. A është e mundu shërimi? Nëse kuptova, të më thonë problemi është që një fëmi, dikush 10 vjeqar, pas ka ujë në moshkri. Ashtu e kuptova nëse nuk gaboj, por... Jo, jo, një grua 40 vjeqare. A, 40-20 vjeqare, po? I është formu ujë në moshkri, ose gëlqere. A është e mundu shërimi? Dhe ka më gjysën e moshkris. Fëndit. Po, si duke të e kuptuar, pra gruja 20 vjeqare ka probleme se ka ujë në moshkri, varësisht a ka në anë majta po djathë varët prej asaj që çfarë është, por mund të jetë me etiologji pra tuberkulare dhe jo tuberkulare. Nëse është me etiologji tuberkulare, pra eliminohet ujë që është moshkri dhe pastaj vazhdon trajtimi tuberkular si pas protokollit mjekimit dhe shkon shumë mirë. Nëse është jo specifik, pra jo tuberkular, prap se prap mjekimi është ma i shkurt, por duhet të saktohet se përshka ka problemet të zemrës, problemet të ndryshme, që bjën si pasoj e paracitjeve se prioritit, ne thëmë priorit i jo specifik. Por kryesore, ajo dhe të kaloj mirë, vetëm nëse mund të jetë dëni neo proces, pra një proces kërcinon më gjenë, që nuk dëshojmë të jetë ajë, mësëm që sështë, por më thonë, të atë rrasë është problemet që mund të jetë në sidiva. Doktor, kalojm të këpytja, a... Ka së mundje gjenetike të rëzhiguset të moshkrive? Mirë, po e bërë këtu duhet të lidhe me këtë se në një farë mënyre, gjatë përvojës sërë dhe në basë të hëllumtime që janë bëmë, egziston vendimi dhe pohimi dhe është verifikuar që shumë smundje kanë basë gjenetike, por jo absolute, më thonë, nuk është një drejt absolute, pra një njeri i cili, një pacient i cili në familje ka predispozicion gjenetik, nuk do të thotë njërë absolute me usmua dhe ajë, por mundësia për me usmua është shumë ma madhe se sa të tjerë që nuk kanë bazë gjenetike. Një tjetër pyetje, përshëndes mjekun, thotë, inhalimi tek fëmijët, a ka ndonjë ndikim në moshkri? Terapia inhalatore, pra, të fëmijët në moshkri, nuk ka ndikim negativ për kundrazi, ka ndikim shumë pozitiv dhe është një ndime shumë e madhe dhe është një tajtim shumë e mirë në mënyrë që fëmija të jetë i qetë, të mund të marfrim lirisht dhe që ambienti pra familja që e rëthojnë të jenë matë e qetë sepse normalisht nëse një fëmi ka një obstrukcion dhe atëhere është dramë edhe për fëmin, po edhe për familjen, të e pa në atë gjendje, të mos mund të marflim, dhe ba të meni inhalim të ledë, më thonë këthje gjendje shumë normalin. Dhe për këtë, në është të shvizër astin, që inhalimi me inhalimi dhejë në 6 herë në ditë, më thonë, është i mundshëm pa ndonjë asë një problem. Dhejë 6 herë në ditë, më thonë, mund të mërë inhalim lirisht, pa ndonjë mundësi të komplikimeve. Por në rastet e tjera, kur
Në procesin e njëhalimit duhet të futen edhe bonat e tjera, atë e atë vendos mjeku. Por një njëhalimit sjeshtë, po thome, me pika në cerë dhe sërbutamol, më thome, me këto dy komponente, është i mundshëm dhe i 6-7 ditë, po, dhe një efekt asor negativ, por shumë pozitiv. Mirë, vazhdojmë tutje, regjia nëse kemi telefonu, si inkuadrojmë, nëse jo vazhdojmë. Alo? Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë sërdet. Vë përshëndes, por e kam një pyetje. E kam diagnozën, pe Gjermënia jam, e kam diagnozën sarkaidoze. Edhe tash mjeku, herë bëj ma mirë, herë bëj ma keq, asë kam kall, asë kam kurgjë, më hjekës po hjeket, kështu herë kam dëshej, ma të mdoja, herë do ma të vëgla, që ka mënet me kumë. Mesela e kuptova, fjala është për sarkoidoze, po sarkoidoze, bërbone, po e cilja është një smundje pra imunosupresive dhe e cilja është shumë e rallë, po thonë është rallë, po që ndodhë që është, po thonë e një përqinje shumë të rallë është, por që ndodhë është vështirë për më diagnostikua, po tani me avancimin e shkencës, po diagnostikua shumë lirë, për para është mjekimi i saj, për para është bërë me tuberkulozatik, pra si korespondent tuberkulozës, por tani jo, tani me përbatet e tjera, fatkesisht, nga një herë është recidive, pra kthyse, herën pasaj e kështu, por në shumicën, më thonë, në kuhën matë madhe të jetës, pacienti është i qetë dhe nuk ka probleme, por duhet të mendoj gjithmonë që është ajo dhe duhet këtë kujdes të rrugët, pra prej dozët të ndryshëm, prej pijës e duhonit, prej ekspozimeve, dajt të ftoftit, më thonë të ketë një jetë pak madhe të kufizume, një pak të jetë pak madhe stek një jetë, dhe më thonë, kam e qenë gjithë gjithë në regullë, por është e mërshme recidiva, pra këthimi i pjeshëm kom pas kohë. Kërë thatë që të ruhet nga iftoti, mjegula, sa ndikon të kë mushkrit? Normalisht që mjegula ndikon shumë kesh, dhe normalisht ndikon ma kesh të atat të cëtë vec kanë probleme të ma pashme me sikurshëcion, pra smutë kronike, pra bëhidrë kronike, asma, enfizema, karcinomat e ndryshme, smutënit të shumë më thonë, njëzët që se përnojnë në mjetët të mbyllura, më thonë, smutënit profesionale e tjera. Mirë, Suzana Delijaj pyetë thotë kam vajzën 5 muajshe, kollitet shumë edhe në fytyrë ju bëhet alergji. E kam mjeku me antibiotik, inhalim spalmotil, pika për prap, qatë gjendje është? Qka me preferoni, thotë? Për qësë të fëmija është që nga shumë i vogërë, pra të duhet të maskojë, duhet të keni kujdes të mërë i masa që ambjente dhe thosë, pa të jeti pasër, të jeti shëndoshë, dhe normalisht të disa fëmi, pra janë ma të ndishëm, përshka këtë e thashtë ma parë të ndryshimeve që janë dështë në aparatit ciljarë të personit të fëmijës, duhet të jenë në kontakt me pediatrin, dhe pediatri ka me zhjetë njërë ma të mirë, se si ka në shkuve jetë e fëmijës. Mirë, vazhdojmë tutje, nëse kemi dy telefonus të fundit, do t'i inkuadrojmë. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Jëmë nga Gjakova, vuj prej bronhitisi që disa vite. Mirë po përdori unë një farë loj, një farë loj spirive, sa dëmiku. Mirë po më formuën disa shkuma, dëvarda. Këllbaz trasha në konë vetëm shkuma, ishë kam preferën mjeku për këtë punë. Falëndirit. Nuk në dëgjuhet qarë, pa e përthatë që gjatë marës e një preparatit, thatë që fëmohet shkumë. Po, shkumë. Po, ato jonë ndoshta reakcionet të cilat, se së cili barë, ka dhe reakcionet e vetëm në organizëm, që shpeshërë mund të paracitën, pra mund të rritjes se ekspektonimit të pëtia linjës, pështimës, apo të shkët tjetër, po, duhet të shqeqoj se qëfar preparatit është taj, dhe nëse vazhdojnë pas shumë, atë duhet me ndru preparatit. Por, duhet të mjeku i vetë, njëti mjek, po, njëtë që ajë mëndaj të qëndoj aparatit. Mire, kemi telefonusin e fundit, mirë më nxjesi. Alo? Alo, përshëndetje? Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi. Dhe shtë të pjus mjeku në dishka. Po? Me 27 orë, 9, 8, jam bërë në Beograd në Orëllë në mënyrë partiale me CA. Në 2010 jam bërë operacion këtu në Torakoli. Deri që një vjetë kurs këmë pasë probleme me firmari. Tani më është paracitë pëngjesa në firmari. Shka, proferoni. Të fëndirit.
Faleminderit, pas keni problem që është pak më serioz dhe i cili problem është vështirë për të komentuar këtu tani, sepse, më thonë, ka pas dy ndërhyrje kirurgjikale dhe tash duhet shqyqua, duhet të bëhen ekzaminimet e sistemit respirator, pra, duhet të bëhet ekzaminimi, pra, edhe radiografia, CT-n e së nevojshme, MRI e tjera e tjera, mjë që të shqyqua, a mos ka në një depërtim në organ, më thonë, në mëshkëni, për që për këtë pun duhet të lemrot në që kjo unë klinikën e mëshnive të bëhen këtu analiza plësuse dhe të verifikohet, por mos ta neglizhoj. Mirë, doktor, pyetjen e fundit, ka shumë pyetje, mirë, por nuk kemi kohë të lexojmë gjitha. Musa Aga e thot kam pasloobeostemi para 3 viteve, thot a ndikon gjatë terapia dhe kompresion të vazhdueshëm, thot. Po, sa kuptohet, thonë, është lobektomi, pra, do të thonë, është hek lobë, hek një pjesë e mushkënive, për shkak të procesit që pas ka ndodhë, nuk e dim për shkak, më thonë, për shkak së mundë, por, dhe normalisht që hekja e një lobë, pra, ajo interferon në njërë automatike, që si përfaqja mushkërore, është e zvoglume, si përfaqja respiratore, pra, është e zvoglume, dëmtume, dhe normalisht që aji nuk mund të jetë, për në gjenë, sikurse një njeri cili ka, i ka në tërsit, më thonë, të dy pulmonet, normalisht që ato manifestimit kryer ose vrejen, manifestim pulmonare nëse a i ka sforcime fizike, apo të shka tjetër, atërë normalisht që do të ketë probleme, se do të ketë një insuficiencë, pra një ngadalësim, pra ose një mos përputhje me aktivitetin fizik që ka. Doktor, ka dhe shumë pyetjet e tjera, mirë po jemi në fund, të falenderoj shumë që ishe pjesë e programit mëngjesit, nëse keni për fund një mesazh për kujdesin ndaj mushkërive. Gjithë shikuesit dhe dëgjuesit. Faleminderit për këtë rastin që të gjithë shikuesve, pra të rubrikës së Kosovës, ne ti përshëndes dhe t'ju them që të mos pinë duhan. A dëgjuesit, djem. Faleminderit edhe një herë.